universitete, që brënda tyre kanë deg, ashtu si kurse është edhe infermeria, apo shkenca teknike mjekësore. Aktualisht vëndyjnë ka sot, dhe këtë e dim shumë mirë, sepse kemi një instrument punësimi për infermierët për Shqiprin, i cili praktikisht ka edhe informacionin se sa sot janë infermierët në listën e pritjes, pra që presin të punësohen, që do të thotë që po, ka nevoj për rishikimin e këtyre programeve, ka nevoj për të vendosur profilizimin dhe për të identifikuar universitetin se ku duhet profilizuar ai, nuk mund të shkoj oferta universitare për programet e universitare dhe të ndjekin kërkesat e një tregu që është për tek five shqiptar. Pra ne duhet shohim njerëz se çana nevojitet brenda nesh, se si mundet që t'i japim të rinjve tan dhe t'i japim rrugën dhe t'i japim drejtimin se ku ata duhet të fokusohen, bazuar edhe në dietë edhe në gjithë potencialin e tyre, dhe sigurisht ky ridimensionim i programeve dhe profilizimi i universiteteve do jetë pjesë e punës sonë të përbashkët me universitetet dhe gjithashtu edhe në kuadër të kësaj platforme të re, do të thoja unë, të dialogut që ne kemi nisur për strategjinë e përbashkët 2030 për arsimin e lartë në Shqipëri. Unë dua të ndalem dhe njëherë të procesi rankimet dhe konkretikisht tek Universiteti i Tiranës. Në fakt, ju profesor thatë që renditemi më mirë se sa kemi qenë më, do me thënë, renditemi më mirë aktualisht. Tashmë jeni rektor, ndërkohë atëherë të rinjtë paguanin taksa, sot tarifat e studentëve janë rritur, ndërkohë që rankimet ndërkombëtare tregojnë që cilësia e universiteteve është ulur. Tashmë ju thatë që jemi më mirë. A duhet të besojmë juve apo duhet të besojmë ndërkombëtarëve? E quajtë të arritje fakti që ne jemi pjesë e rankimit në fakt. Nuk ka njëherë para për efektet të dhënave. Media nuk mund t'i marrë të dhënat edhe t'i interpretoj pa i verifikuar ato. Së pari nuk ka rritje tarifave në Universitetin Tiranës. Që me asnjë ka ulje biletë disa tarifave dhe shërbimeve, ose janë hequr disa fare. Dhe këto janë të verifikueshme. E dyta, nuk është e vërtet që Universiteti i Tiranës ka rënë 200 vende. Sepse ky rankim bëhet për herë të parë, futen universitetet e Shqipërisë. Që do thotë që kur futesh për herë të parë, nuk ka as më lart e as më poshtë. E treta, ky është një rankim, një nga rankimet që është në përpunim. Rezultatet i nxjerrë në vitin 24. Po të shikosh tabelën e kritereve të rankimit, dy kategori, dy kuti janë të paplotësuara sepse është në përpunim. Dhe mua nuk pëlqen ta them fjalën dasha keqësi, sepse Universiteti i Tiranës nuk ka nevojë të shitet as nga unë, as nga kush tjetër, sepse është në vetvete i tillë. Është që në vitin 57. Tani ajo që dua të them është kjo, që përveç një rankimi ka edhe disa rankime të tjera botërore ku ne jemi referuar dhe që ne i njohim zyrtarisht. Universiteti i Tiranës ka një diferencë të lartë me institucionet e tjera brenda vendit. Me një numër pikësh mbi 2000 vende. Ndërkohë që me më të afërtin e ka me 137 që vjen mbas Universitetit të Tiranës. Dhe në rang botëror dhe europian, Universiteti i Tiranës nuk është universitet për ta turpruar Shqipërinë, por është një universitet që e nderon Shqipërinë. Jeni mendimit që ka ardhur koha për një veting akademik, financiar, administrativ? Ta mbaroj fjalin, duke e thënë të gjitha këto, unë jam personi më kritik brënda Universitetit Tiranës dhe brënda arsimit lartë tërsi, sepse jam përveç rektor, jam dhe kryetari konferencës rektorve dhe bisedoj me kolegët e mi. Ne jemi përpara shumë sfidash. Universitetet në Shqipëri nuk janë gjëja që lulëzon më shumë nga tjerët. Universitetet kanë sfida. Universitetet do përballen me një hapësirë shumë më të madhe se sa hapësira jonë e brendshme. Dhe ne po përgatitemi sepse jemi hapi i parë për të hyrë në Bashkimin Evropian dhe mundohemi që dita ditës të përmirësojmë veprimtarit tona. Por që të thuash që Universiteti i Tiranës bie dhe është nën të tjerat është e pavërtet,
është lehtësisht e verifikueshme dhe kush do të marrë më shumë informacion nga unë, sepse ne këtu jemi mbas një dite të bukur, mund të vitë ku unë jam gjithmonë i hapur për median, t'ju jap edhe platformat e rankimeve, t'ju jap edhe vendet ku rankohet Universiteti i Tiranës dhe Universitetet e Shqipërisë. Por ajo që unë thash atje dhe riktheksoj tani është që prej 4-5 vitesh ne rankohemi në nivel botëror dhe në nivel europian. Ndërkohë, 4-5 vite përpara ne nuk kemi qenë fare të rankuar, nuk futeshim fare në institucionet e arsimit. Ne thoni emrin e platformës që ju rankon në nivel global, profesor, të lutem? Po të doni, sepse unë tani nuk jam